Mirdita, tani kalojmë në studion tjetër. E tani kalojmë te kolegu im në studion tjetër. Fjala për ju, Qazim. Përshëndetje, unë jam Qazimi dhe tani kalojmë te Halla Sabile. Që të janë hi, e kanë thy derën edhe ja ka njës me bërtit, gde t'je mush. I thash o shku në pazar me ble grën për pula. Thanë, këj su ti kokosh këtë dhe me këtë kuna e në pula, ti thash t'hollës të. Edhe qatë moment, ja ka njës me gjujt, gjysën i kanë vra. Tjertë që metën i kanë marë, që ashtu grumull i kanë quë, me një salon të ndullimit, i kanë hydisë dhe qashtu grumull jënë shku, ndasëm të Qazimi. Qazim? Pësë për kalëzën që i ki dasëm? E neves në kithira. E tash në ekranet tuaj do të shfaqet jingla emisionit ton, ose nuk kam një hall, të shkoj në dasëm të Qazimi që zbëzani. Falinderit, Qazim. Na ishte njëherë një teze. Halla Feride, Halla Sabile, Halla Shyret, Halla Leila.